Skuadra vllaznisë zyrtare ishte në shitje. Lajmi është konfirmuar nga vetë bashkia e Shkodrës që ka hapur një ankan për cilin do shoqëria aksionere që është e gatshme për të financuar skuadrën. Siç shihet edhe nga dokumenti i afishuar në faqen zyrtare të bashkisë Shkodër, bashkiashkodr.gov.al, qartësohet situata e vllaznisë vit pas viti dhe arrit në një përfundim edhe për vlerën e aksioneve, duke dhënë edhe rekomandimet e mundshme. Në momentin që do të hapet ankandi për shitje aksionesh, vlera minimale e aksioneve do tjetë 507 milion lek. Kompania audituese, Albanian Audit Partners SHPK, për të shkuar në këtë përfundim, ka marrë në konsiderat një sër elemente që lidhen me aktivitetin e klubit Kuqe Blu, duke nisur nga historia dhe tradita klubit, emblema, logoja, rezultatet, trofejt dhe sukseset e arritura në vite. Figurat dhe autoriteti që ka përcjell klubi Kuqe Blu në brezat të ndryshëm në shërbim të futbollit shkodran dhe atij kombëtar në përgjithësi. Infrastruktura dhe investimet të tjera e shtesë që në vimësi bashkia e Shkodrës ka depozituar si pronare të saj të ligjshme. Raporti 58 faqe që bërë publik do të duhet të analizohet në detaje nga këshilli bashkiak, antarët e të cilit do të shprehen me votë nëse fillimisht janë dakord që vllaznia të dalë në ankand, e më pas të analizojnë në detaje të çfarë thotë ky raport. 26 shtor i shënon mbledhjen e asamblesë vllaznia, por deri atëherë janë disa detaje teknike që ky raport nuk i ka sqaruar e që i mbesin mbar bashkisë ta bëj. Së pari borxhi që klubi ka, që për llogaritën në 1.5 miliard lek, së dyti përse vlerësimi i bërë përpara pak vitesh ishte në mbi 500 mijë euro, u zbrit këtë herë duke e kthyer në lek. Ky vlerësim që sharaki vllaznisë ka ngritur shumë pikë pyetje, e mbi të gjitha loja që po bën Voltana Ademi për të hequr vëmendjen e rënjes nga Superliga, janë një hile apo strategji e gabuar, pasi vllaznia të gjithë e dinë që vlen më shumë.